Zonja Mimoza, ju falenderoj që sot jeni pjesë e emisionit tonë. Faleminderit. Sot do të flasim për PPP-t, që është dhe simboli i fenomenit ekonomik i quajtur partneriteti publik-privat. Dim që PPP-t i kanë fillimet e tyre në vitet 80 dhe kryesisht në Angli. Por cilat ishin kushtet për të cilat lindën PPP-t? Me gjithë kote fundit, po flitet shumë për ndikimin që PPP-t kanë ekonomi shqiptare, së pari duhet të theksojmë për publikun se çfarë përfaqësojnë ato dhe cilat janë kushtet në cilën kanë lindur. PPP-t kanë lindur në Angli aty nga fillimi i viteve 70-80 dhe në vendet të tjera anglosaksone. Ato kanë lindur në kushtet e një lëvizje të popullatës të këtyre vendeve ndaj qeverive të tyre, ku evidentuan faktin që qeverit kryenin investime publike jo të mjaftueshme dhe ndonjëherë jo eficiente. Dhe kërkesa kryesore e këtyre lëvizjeve ishte fakti që qeverit duhet të shtonin investime, të shmangnin të gjitha proceset burokratike në këto investime dhe të adoptonin parimet e biznesit privat. Të gjendura qeveritë e këtyre vendeve në trysninë e këtyre lëvizjeve u detyruan të ndërmarrin reforma të thella, reforma ekonomike kryesisht djathtas. Dhe tipik është, si thua, qeveria Thatcher, e cila ndërmori reforma kaq djathtas sa pothuaj privatizoi të gjitha setet publike të ekonomisë së vendit të vet. Ky fenomen dhe kjo periudhë e mori emrin menaxhimi i ri publik. Natyrisht, pati edhe një bazë dhe një argumentim teorik. Pas luftës së dytë botërore, kanë dominuar teoritë e Keynesit, të cilët e kanë se në fillën pikërisht në depresionin e madh të viteve 29-30. Është kriza më e madhe ekonomike, që mbërtheu sistemin kapitalist, vendin më të fuqishëm Shtetet e Bashkuara dhe shpërtheu më njëherë dhe përfshiu Evropën. Kur bëhet analizë, një nga shkaqet edhe të luftës së dytë botërore qëndron pikërisht në rrënjët e kësaj krize dhe në efektet e rënda të saj. Si thua, tiparet e kësaj krize, shkaqet, efektet janë edhe sot objekt analize. Këtu lindën skemat e Keynesit, sipas të cilët qeveria duhet të ndërhyjë në ekonomi, të shmangë shfazimet e mëdha ekonomike, dhe duke i shmangur ato, duhet të ndjekë politika monetare dhe fiskale, që janë skemat e Keynesit, për të nxitur kërkesën agregate, e thënë thjesht për publikun, për të nxitur konsumin dhe investimet. Në vitet 70 ka një rigjallërim të teorive liberale dhe neoliberale, të cilat i kundërvijen teorisë të Keynesit. Shteti duhet të kufizohet, nuk duhet të ndërhy në ekonomi. Dhe tipik është Friedman, i cili është përfaqësuesi më tipik i shkollës së Chicagos, i cili argumentoi nevojën e privatizimeve të shumta në Amerikë. Këtu përbëjnë, si thua, kuadrin e këtyre lindjes të PPP-ve, që nuk është tjetër, vetë ka marrë emrin proces i partneritetit publik-privat. Çfarë është partneriteti publik dhe cilat janë tiparet kryesore? Atëherë, në këto kushte, ne mund ta përcaktojmë partneritetin publik-privat si një proces në cilën qeveria delegon të drejtat dhe përgjegjësitë e saj një aktori privat përmes një kontrate afatgjatë në të cilën përcaktohen qartë detyrimet dhe të drejtat e palëve. Cilat janë tiparet e kësaj kontrate? Partneriteti, që do të thotë ka së paku dy aktorë, ku një është patjetër përfaqësues i sektorit shtetëror dhe tjetri është patjetër përfaqësues i sektorit privat. Jetëgjatësia, që do të thotë janë kontrata për 20-25 vjet. Autonomia, që nënkupton që të dy aktorët që janë marrin pjesë në kontratë duhet patjetër të kenë të drejtën e negocimit për interesin e vet. Dhe së fundmi edhe ndarja e përgjegjësive. Në këtë kontratë ndajnë qartë risjet dhe përgjegjësitë për secilën palë. Fakti që lindi ky proces i partneritetit publik-privat, pra e thënë më thjesht për publikun ky bashkëpunim i sektorit shtetëror me sektorin privat, kjo do thotë që kishte disa avantazhe. Dhe cilat janë ato? Së pari kryen investime të mëdha, duke shfrytzuar fondet e privatit. Së dyti, sigurohet një punësim i popullatës në sektorin privat. Dhe së treti, qeveria shmang disa nga detyrimet dhe përgjegjësitë e saj. Por ndërkohë, ekziston dhe mundësia e disavantazheve, si në çdo fenomen ekonomik. Disavantazhi kryesor është fakti se mund të krijohen monopole private në sektorin shtetëror, duke shfrytzuar kapitalin shtetëror. Tjetër, çfarë është e rëndësishme, mund të shfrytzohen
prioritetet dhe projektet qeveritare në interes të privatit. Tjetër, ekziston mundësia e korruptimit të zyrtarëve qeveritarë nga investitorët. Dhe së fundmi, por ajo çka është më e rëndësishme, ekziston mundësia që ai bilanci kosto-përfitim të anoj jo nga taksa pagusit, por nga privati. E thënë më thjesht, kjo do të thotë që fitimet më të mëdha i shkojnë privatit dhe jo taksa pagusit. Atëherë le të kthehemi edhe një herë te kjo formulë. Në botën moderne të biznesit, është e pamundur të kuptohet si thua zhvillimi i biznesit pa aplikimin e kësaj formule. Por ndërkohë, ka shumë ekonomistë që thonë, kujdes, kontratat duhet të zbatohen shumë në rregull, sepse ndryshe ekziston mundësia e kërcënimit të shtetit dhe veçanërisht kjo është si thua më e rrezikshme për ato vende të cilat janë në zhvillim sipër. Pra, e thënë më thjesht, nuk ka gabim formula, por tërë problematika që ndronë të zbatimi sa më në regull dhe strikt i regullave të kontratës. Ndërko, cila është gjëndja e tyre dhe si duhet të menagjohet në kuadrin makroekonomik të vendit? Po, kthejmi tani në vendin tonë, përderi sa ato janë kaqë të diskutushme këto kohë. Janë regulluar me ligj në vite 2004, 2003 dhe 2019. Që nga 2004 dhe deri në vitin 2019 janë aplikuar në vazhdimësi 224 kontrata. Pra si masin raportit e Ministrisë të Financave, në vitin 2019 ekzistojnë 224 kontrata PPP, flas gjithmonë për ato që paguhen nga buxheti i shtetit. Në mënyrë kumulative, pra duke mbartur vlerën, në vitin 2019 vlera e tyre është 30% e GDP-së, pra e produktit të përgjithshëm të ekonomisë së vendit tonë. Dhe ndërkohë, ajo vlerë që është paguar në vitin 2019 është 13.7 miliard lekë. Për vitin 2020 qeveria i përgjysmoi këtë pagesa dhe në vitin 2021 në buxhetin që sapo miratua, fondi i përcaktuar për të paguar është 14.5 miliard lekë. Duhet të theksoj diçka. Ka një rregull të aprovuar në parlament, sipas të cilit pagesat vjetore neto që buxheti i shtetit duhet të kryejë për të tilla kontrata, duhet të mos kalojnë kufirin 5% të ardhurave vjetore fiskale të vitit shkuar. Dhe sipas raportit të Ministrisë së Financave, në vitin 2019 ky kufi ka qenë 3.27% e të ardhurave vjetore fiskale të vitit shkuar, dhe qeveria premton që dhe për vitin 2021 do ta ruaj le të themi këtë premtim. Por një parantezë, pavarësisht se është ky kufi dhe që pritet të rritet, përsëri për kushtet në të cilën ekziston ekonomia e vendit tonë, është përsëri një kufi i lartë. Dhe siç do ta theksojmë pas, institucionet financiare ndërkombëtare paralajmërojnë edhe mundësinë e rritjes së këtij kufiri. Atëherë, çfarë shohim nga gjendja? Ka shumë statistika, unë gjithmonë po u referojmë statistikave qeveritare të publikuar në raportin e tyre të vitit 2019 nga Ministria e Financave. Çfarë bëmë re? Peshën e madhe specifike të vlerës e këtyre kontratave mbi produktin e përgjithshëm. Atëherë që ato të paguhen pa dëme, duhet që GDP-ja për produkti përgjithshëm të jetë në një nivel të lartë, rritja ekonomike të jetë në një nivel të lartë. Atëherë le të kthehemi tregusve makroekonomik, të cilët janë ato tregus që do mbyllin këtë problem. Po marr dy tregus kryesor, borxhin publik dhe rritjen ekonomike. Po shmang tregusit e tjerë që është deficiti buxhetor, që është deficiti tregtar e të tjerë. Atëherë, çfarë ndodh në vitin 2020 dhe në fund të këtij viti, parashikohet që borxhi publik të jetë 81-82%, po marr shifrat përsëri më optimiste të qeverisë. Është normale që ky vit, duke qenë një vit shumë i vështirë, që pati dëmet e tërmetit, të pandemisë dhe të vetë izolimit, qeveria kreu shpenzime të tepërta dhe për këtu u detyrua të merrte borxh dhe borxhi publik është rritur. Atëherë, në kushtet e një borxhi publik, le të shohim rritjen ekonomike. Parashikimi së fundmi i Institutit Vienës për Studime Ekonomike Ndërkombëtare përcakton që rritja ekonomike do ulet në nivelin 6.5% deri në fund të vitit dhe jo 5.5% sa ishte në maj. Që do të thotë, si thua, burimet që do siguroheshin nga rritja ekonomike për të mbyllur këto deficite janë të ulura. Ka një parashikim për vitin 2021 që rritja ekonomike do jetë në nivelet 4-5%, qeveria është më optimiste, parashikon një normë 5.5%,
Në kushte normale të zhvillimit të ekonomisë, pa këto probleme, rritja ekonomike 4-5% është përsëri e ulët, që do thotë burimet e rritjes nuk arrin të shkojnë deri në shtresat më vulnerabël të shoqërisë. Atëherë, në kushtet e emergjencës së qeverisë, si ka mundësi, ose ku do gjenden burimet që me këtë nivel dhe me këtë normë të rritjes ekonomike të mbyllet pikrisht situash PPP-t dhe borxhi publik, atëherë krijohet një rreth vicioz. Me një lind pyetja, cilë do jetë zgjidhja? Thash, gjatë vitit 2020, qeveria ka ndjekur një politikë fiskale zgjeruese. E thënë më thjesht për publikun, kjo do të thotë që ka shtuar shpenzimet, dhe në buxhetin e vitit 2021 i ka shtuar të shpenzimet duke shtuar dhe një paket për shpenzimet shëndetësore të pandemisë. Atëherë, për vitin 2021, duhet që qeveria të ndjek këtë rrugë të paktën, të ngushtoj shpenzimet, pra të ndjek një politikë fiskale ngushtuese, të ndjek një politikë monetare zgjeruese, duke u bazuar në ato indikatorë të ekonomisë janë të qëndrushëm, si që është inflacioni, si që kemi një sistem bankar relativisht të qëndrushëm, kemi një rritje të depozitave të kursimit, qytetarët shqiptarë për arsye të pandemisë kanë kursyer, dhe kemi, le të themi, burime ose likuiditete të ngushta, atëherë përmes një politike fiskale monetare të Bankës së Shqipërisë zgjeruese, duhet që ti zhbllokoj këto likuiditete përmes shfrytëzimit ose uljes së normës interesit. Politikë që në fakt Banka e Shqipërisë ka ndjekur që nga viti 2008. Tani duhet theksoj si politika fiskale ngushtuese që mendohet të ndjek në vitin 2021, si politika e Bankës së Shqipërisë monetare zgjeruese, të dyja ngelen të izoluara nëse nuk kemi rritjen ekonomike. Ato nuk kanë kur efekt ose nuk do kishin efektin e duhur nëse nuk shoqërohet me zhvillimin e ekonomisë, e thënë më thjesht me rritjen e produktit. Pra bazën ngelet rritja e normës rritjes ekonomike. Dhe pavarësisht që qeveria është në kushte emergjente, ajo duhet përsëri të mos harrojë dhe problemet afatmesme, që do të thotë duhet të merret me atë që ne i themi ristrukturimi i ekonomisë. Pra, dhe rritja ekonomike do sigurohet nga ato degë të cilat do jenë më prioritare, nga ato degë të cilat janë më fitimprurëse, nga ato degë të cilat sjellin, si thua, më bum ekonomik për ekonominë e vendit, duke shmangur investimet në ato degë të cilat nuk janë më fitimprurëse. Pra, e gjitha kjo është pak a shumë, si thua, skema për të çliruar ato rrethe vicioze që janë krijuar. Me njërë do lindë pyetja, po në rrasën vitin e arshëm, shpenzimet për pandemin do jenë më të larta, dhe kjo është një diskutim në të tërbotën, do me thënë, marim skenarin më të keqë. Atëri qeveria du tjetë përgatitur edhe për një skenar më të keqë duke kërkuar ndihmën e institucioneve financiare. Ndërkohë ju e përmendët edhe pak më lartë institucionet ndërkombëtare. Do doja të ndalesha, cilat kanë qënë paralajmërimet e institucioneve ndërkombëtare për PPP-t? Po, ka paralajmërime dhe raporte sistematike të tyre. FMN-ja në vitin 2019 ka një raport në korrik të këtij viti në cilën e paralajmëron qeverinë për rrezikun fiskal dhe thekson faktin se ky rrezik vjen nga niveli i lartë i borxhit publik. Dhe në rast se PPP-t do të shtoheshin, atëherë kjo mund të çojë në rrezikun e financave publike shqiptare. Në verën e vitit 2020, ka një raport tjetër në cilën thekson se Ministria e Financave nuk ka arritur të kryer një analizë të saktë të rrisjeve që sillin aplikimi i PPP-ve. Megjithëse ka një njësi monitorimi pra Ministrisë së Financave dhe të Ekonomisë, ajo nuk ka pasur as aftësinë dhe as kapacitetet e nevojshme për të analizuar të rrisje, për të kontrolluar zbatueshmërinë e kontratave dhe sidomos sipas tyre nuk ka ndonjëherë dhe informacionin e nevojshëm për partnerët privat që i kanë fituar këto investime. Një tjetër paralajmërim i FMN-s është fakti se në rast se rriten pagesat për PPP-t, ka gjasa që shumë shpejt i afrohemi kufirit 5% dhe ta të kalojmë këtë kufi, që do të thotë, mbas kësaj duhet që të riparohet kahu i të ardhurave, që do të thotë duhet të rritet taksat.
Së fundmi, paralajmërimi i fundit, ishte që qeveria nuk duhet të kryej amnisti fiskale, sepse kjo shkurton nivelin e të ardhurave në buxhet. Cila është rruga që si thua rekomandon FMN-ja? Rekomandon pikërisht këtë që qeveria të mos fokusohet në investimet publike vetëm në këto kontrata, por të marrë fonde edhe nga institucionet të rëndësishme dhe serioze ndërkombëtare, të cilat kanë një kosto më të ulët publike. Tjetër paralajmërim i rëndësishëm është i Departamentit të Shtetit Amerikan në korrik të vitit 2020. Ata theksojnë një problem shumë të rëndësishëm që është bërë dhe objekt investigimesh. Shumë PPP, pra shumë kontrata të tilla, janë realizuar pa garë, pa një konkurrueshmëri të saktë dhe në raste të veçanta shfaqen dhe element korrupsioni. Berxhi thekson dhe njëherë nivelin e borxhit të lartë publik dhe thekson dhe një fakt të rëndësishëm që Ministria Financave ndonjëherë nuk ka informacion të nevojshëm për aftësitë financiare të partnerëve që kanë fituar këto. Pra janë në gjendje ato të kryejnë investimet të cilat kanë premtuar. Gjithashtu të rëndësishme janë edhe paralajmërimet që ka bërë vend Banka e Shqipërisë. Që nga 2018 ka raporte të Bankës Shqipërisë në të cilat thekson, si thuash, mënyrën e menaxhimit të mirë të këtyre kontratave. Së pari, thotë që qeveria duhet të ketë kujdes që të realizojë kontrata të tilla për ato që janë prioritet i ekonomisë. Dhe sidomos duhet të theksoj diçka, vë theksin edhe në faktin që të kryhet kontabilizimi i sakt i tyre. Dhe me thënë të kryhet një kontabilizim si mas standarteve bashkohore. Dhe kjo është rëndësishme, sepse në rrasë e kontabilizimi nuk është i sakt, e fshe si tuash masën e ndikimit të vlerës aplikimit të këtyre kontratave PPP me borxhin publik. Dhe në këtë mënyrë ne nuk do ishim të aftë që të menaxhonim mirë borxhin publik dhe të dinim ndikimin e sakt se sa si tuash të kontrata ndikojnë me borxhin. Do theksoj edhe diçka tjetër. Kthehemi prapë te GDP-ja. Një norma e rritjes ekonomike. Edhe në kushtet kur vlera e borxhit të mos rritet dhe vlera e pagesës së këtyre kontratave të mos rritet, fakti që rritja ekonomike që parashikohet për vitin 2021 fillon nga një nivel më i ulët, pra në masë absolute GDP-ja do jetë më ulët dhe pa ndryshuar vlera e tyre në raport me GDP-n rritet norma. Kështu që duhet kemi shumë kujdes dhe qeveria duhet ketë shumë kujdes në mënyrë që ta menaxhojë këtë situatë më mirë. Natyrisht nuk është një situatë e lehtë, sepse goditjet ishin të rënda, shpenzimet e tërmetit, shpenzimet e pandemisë dhe shpenzimet që vinë erdhën nga izolimi i qiellit ekonomisë. Por duhet përgatitet për të gjitha skenarët. Zonja Mimoza, për ta mbyllur do doja të kalonim në një plan më të përgjithshëm. Së fundmi janë dhënë edhe çmimet e Nobel në fusha të ndryshme, pra edhe në ekonomi. Cili është punimi për të cilin ky çmim u fitua në fushën e ekonomisë dhe a duhet të njihet përmbajtja e këtyre punimeve në rrethet akademike në mënyrë që të përfitohet prej tyre ajo çka është e aplikueshme për ekonominë e vendit tonë? Po, qeveria pavarësisht se është në pushtë emergjente, duhet të kthejë kokën dhe nga problemet më afatmesme. Çmimi Nobel është një çmim i rëndësishëm që tërheq vëmendjen e tërë opinionit publik. Dhe siç e thash, për shkak të çmimi Nobel për letërsi është shumë i diskutueshëm, sepse është pasioni i gjithë neve. Por dhe çmimet Nobel në shkenca të tjera, mendoj se janë objekt studimi dhe analize për fushat e tyre. Kam përshtypjen që çmimi Nobel për ekonomi diskutohet pak. Do thosha që ekonomia vendit ton, duke qenë një ekonomi e vogël, pak impakt ka në teorinë ekonomike dhe në mendimin ekonomik botëror. Por ajo që ne mund të bëjmë është ky fakt që t'i bëjmë objekt të analizës dhe të shohim çfarë mund të përftojmë prej tyre. Objekt i analizës akademikëve, i studiove tuaj dhe veçanërisht i studiove të televizionit skan. Për shembull, këtë vit çmimin Nobel e fituan dy profesorë amerikanë në lidhje me një punim të tillë, zhvillimi i ankanteve dhe shpikja e sistemeve të reja të ankanteve. Në vitin 2019 tema ka qenë për varfërinë globale. Në vitin 2017 ka qenë për ndikimin e ekonomisë në zhvillimet klimaterike.
Një vit më parë në Mosgaboj, ka qenë një temë shumë interesante, ndikimi i sjelljes së individit si konsumator mbi ekonominë. Kjo atëherë më ka tërhequr shumë vëmendjen, sepse të analizosh sjelljen e individit është një, si thua, degëzim i psikologjisë. Por të analizosh sjelljen e individit si konsumator është shumë specifike dhe duke ditur, e thënë më thjesht, zakonet e individit si konsumator, ne mund të dim edhe ndikimin e tim i konsumin. Pra, janë krijuar lidhje të asaj që në pamjet parë duket sikur nuk kanë lidhje të psikologjisë me ekonominë dhe formohen kështu ato që janë shkenca interdisiplinare. Duke i përkthyer këto punime, duke i bërë objekt analize dhe duke selektuar çfarë është e aplikueshme për ekonominë e vendit tonë, besoj se janë shumë të dobishme për shumë tema për brafshërinë globale. Tër teknikat që ka i punim, që pa tjetër janë të ndërlikuara dhe të sofistikuara, ne mund të mësojmë dhe të adoptojmë për ekonominë e vendit tonë. Zoja Mimoza, unë ju falenderoj që sot ishit pjesë e emisionit tonë. Faleminderit dhe nga ju.